Kushtet kryesore për zgjedhje të Lira janë funksionimi normal i prokurorisë publike speciale, lista e pastruar zgjedhore dhe departizimi komisioni shtetëror zgjedhor. Këto para kushte janë pjesë analizës së bërë nga civil, qendra për liri. Kryetari kësaj organizate Xhabir Derralla theksoi se në publikimin e zgjedhjeve të Lira kusht për të cilën nuk negociohet, janë evidentuar raste të personave të ndryshme ndaj votuesve. Seriozen. Presion serioz, por edhe i trisht mbi kuadrat e mosimdhënësve, presioni të mërshëm mbi kuadrat shëndetësore, presion të mërshëm mbi policinë, mbi atë që realisht duhet të merret me sigurinë tonë, kurse administrata merret me detyra politike. Aktivisti dhe gazetari Siniša Stanković thot se ka levizje pozitive të ngjarjeve nga vendi, pas një dekade që sipas tij ishte e tmerrshme dhe që kishte uzurpuar shtetin ligjor. Për një vit punët në Maqedoni lëvizin nga vendi, kishim një dekadë të tmerrshme, në të cilën si me gomë u fshi shteti ligjor, kishim një dekadë në të cilën ishim në marazi totale, në të cilën institucionet i kidnapuara u bën pronto një familje. Analisti Sasha Ordanovski, si një nga autorët e publikimit, tha se është tronditëse, ajo se në çfarë mënyre çdo vit zgjedhjet vidhen. Shokantë e kuaj që vidite ova kako cilova mashineria... është shokuese, kur e shese si një makinerie e tërë në nivel industrial, do me thënë me një sistem të korporatave, i cili ka falsifikuar dhe vjez zgjedhjet. Nuk ka pasur limite në atë punë, do me thënë të hollat, njerëzit, resurset shtetërore, mbështetjen mediatike, gjithçka kanë pasur gati për vjedhje. Si pas ekipit të civilit, publikimi është lektyre pashmangshme për të gjithë ata të cilat ende besojnë se Maqedonia mund të kthehet në rrugën e drejtë, deri te zgjedhjet e Lira.